Me këtë ligj kemi aktualisht është e garantuar që do të ketë një indeksim të pensioneve me një tetor, që s'kanë bënë me ndryshimin e ligjit, po që janë në vazhdim të ligjit të vjetër. Po. E cila është e barabartë. Sigurisht se ishte njoftuar. Po. Me 3.9 miliard lek. 3.9 miliard lek i bie që një qytetar pensionist mesatarisht të përfitoj 3 muajt e mbetura me 1.910 lek në muaj. Mesatarisht, sepse them mesatarisht, po. Se ky fond kështu 1.910 lek të ri. Në muaj, i bjet, po. Në muaj, që nga që një tetori dhe në tetori dhe në dhjetor, për këtë muaj që ka mbetur të vitit. Po, sepse është parashikuar në fillim të vitit që të ketë një shtes, ose se shtes, kjo është indeksim të pensionit, e barabart me 481 lek në muaj, deri sa nuk janë dhenë që nga januari edhe deri në fund të shtatorit, betet për të dhenë këto 3 muaj, se përse kjo fond nuk ka kuptim që të zbatohet vitin tjetër, duhet argjuar brenda këti vitit. Një tjetër fond që ka miratuar qeveria që në fillim të vitit, ka qenë në ligjin për zbatimin e bugjetit të vitit 2024, për pensionistët, në fund të vitit, do të ketë edhe një shpërblim e barabart me 5.000 lek të ri, 50.000 lek të vjetra. Këto i kanë të garantuar që të tjepen. Përsa i përket në të ardhmen, si dhe në fund të këti vitit i thamë që do përfitojnë, në të ardhmen do të zbatojt ligjëri, dhe ligjëri do të ketë kushtet tjera për ata që dalin për erdhë parë në pension. Për ata që kanë yrë në skemen e përfitimeve, do të kene vetëm indeksimin në të ardhme. Nuk do të mere me këta, se këto përfitime quen pensione dhe të drejta të fituara ligjërisht, që nuk mund të preken, do të gjukohet për ata që yrë në skemen për erdhë parë në vazhdim dhe me ligjineri. Për këta kontingenta diskutohet që të kenë një përmirësim në të ardhurat e tyre. Sa do tjetë, kur do dalë drafti, atërë mund të diskutohet. Atërë mund të diskutohet. Nuk mund të diskutohet.